também tem atividades junto a fias de sum arga tuas. Mirtat chanadunian. Jetas, kershur, letra mandjura, vese. Zbukurime të ndryshme, kartën letra higjenike dhe letra të vogla. Ju këto pajisje mund t'i blini sikur na ose t'i bëni vetë. Për shembull, letra të vogla mundeni t'i bëni vetë, letrën higjenike mundeni vetëm të ngjyrosni dhe zbukurimet mundeni t'i vizatoni dhe t'i ngjyrosni. Fillimisht, letrat me ngjyra do t'i vendosim në kartën. Unë do t'a mërë këta. Ona do t'a mërë këta. Tani, letrat me ngjyra i vendosëm të kartone. Letrat me ngjyra do t'i vendosim në këtë pjesë. Tani që i kemi vendosur të gjitha letrat e vogla, do t'i ngjesim syt dhe disa zbukurime si pas dëshirës. E dini që këto mund të përfluturojnë? Për lojra dhe aktivitetet të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në YouTube. Dhe follow në Instagram dhe Facebook. Miru pofshim!